Do të kalojmë tani lajme të tjera që më bëjnë përshtypje mua. Vazhdon Shqipëria të kryesoj rrjedhë Irat. Vazhdon Shqipëria të kryesoj listën e vendeve me më pak testime për milion banor të Covidit. Më kryesojmë, nëse ka kryesojmë. Ne çka jemi të dytët. Tregoj edhe një herë të lutem ku ishte. Jo, parat jemi se Vatikani nuk ka të dhënë afare. Tregojnë të spara tregojnë. Nuk ndodh gjë atë. Po. Në Vatikan. Çfarë bën përshtypje mua është, di kush është? Çfarë është? Ishujt faror që ne i kemi çdo punë në futboll, i kemi bërë gjak, i kemi bërë cop, janë para nesh oborshit, domethënë. Po 3-0 kemi radhë 5-0 këtani. Po çfarë lidhje ka? Si miqësore, si miqësore. E kupton? Ndërkohë nga ana tjetër, në kufi Greqia 2000 teste në ditë shqiptarëve për Covid. Më bravo Greqia. Ska një shqiptarë në pinë kufitare të Karavijës, Greqia bën 2000 teste për Covid në 19-24 orë, sipas epiruspost.gr. Po mirë, po dakord. Mashallah, po ça duam ti bëjmë ne kur ne këta na i bëjmë vetë ne, kupton, me ato shkosh Greqi. Po 500 gjithë shteti u bure. Kupton tani është. Ndërkohë ka shtete të tjera që kanë ai shumë tampone se s'kan çati bëj. Ja, ma mos a bëj për të qartë, të lutem. Krahët e pulës të importuara nga Brazili dalin pozitive me Covid-19. Dini ku? Në Kin. Pas kanë bërë tampon dhe krahët e pulës. Krahët e pulës. Te sjetullat. Nuk e di pse, nuk e di, nuk ore na ka marr dikush i nat aty te OBSH-ja, se nuk ka mundsi. Po garant Silva Bino. Ajo do të 100% po që me OBSH-n. Po ky Sorosi që na ka lënë pas dore fare këto kohë. Ma ka neglizhuar. Na ka lënë kështu, na ka neglizhuar. Është një situatë, domethënë. E mos shikoj se na futen në depresion në plak.